Skuadra e Kosovës vion punën për ndeshjen kualifikuese të Euro 2020-s me Çekin. Trajneri Bernard Shalon për këtë sfidë, por edhe për atë me Angli, nuk do të ketë në dispozicion sulmuesin kryesor të saj Vedat Muriqin, për shkak të problemeve fizike të tij. Milot Rashica theksoi se Muriqi është një mungesë e madhe për Kosovën dhe se skuadra do të kërkojë të fitojë për të dhe për lojtarët e tjerë të dëmtuar. Ka më qenë një mungesë shumë e madhe për neve, të vetë edhe formën që ka pasur deri tash, si me klubin, si me kombëtarën, edhe po s'kena që ka me bo, futbol e ka këto edhe ndeshje tjera kanë mungu shumë lejtarë, po prapë kena rritë me rezultat pozitiv, shpresojna që edhe këtë ndeshje me fitu për shtetin tonë, për tifozët, për Vedatin, Nekronin, Orbrin, gjitha ta që janë ndu edhe këna me maksimumin. Ndërsa mbrojtësi Fidan Aliti e shëndeshin me Çekin si vendimtare, po shtoi se beson se skuadra do të arrijë një rezultat pozitiv. Vetë është një ndeshje shumë rëndësishëm, ata e dimë edhe na. Na e kishim pak si finale, se në fund fundit ndeshja e radhës është gjithmonë si finale për neve, edhe në besoj tek ekipi edhe nëse luajmë atë futboll, siç e luajmë gjithmonë, mund dalim edhe fitues. Ndërkaj, skuadra e Kosovës ka udhëtuar drejt Çekis për sfidën e Sejntes që do të luhet në stadiumin e Pëlzeni dhe që do të transmetohet në platformën digital. Kjo ndeshje do të gjykohet nga arbitra italian me kryesor Gianluca Rocchi, ndërkohë që ndihmës të tij janë Filippo Meli dhe Ciro Carbone.